Apo bëni kabull për argata ju? Ndodhë dhe kjo. Po të ri i falet. Hec, hec, hec. Që buka, subhanallah. O, koka këgja e ronë. Shënjestër.net. Po tjeta, a u lodh, a jeni mirë që sheni? Ja nisi renë që shto. Që e keni punë, a jeni lodh, a jeni mirë? A po bëni kabull për argata ju? Sot bashkë po punujna, kësmet. Mos më kurseni për sot. Me qu ka dole, a? Hajde, bismillah. A, dhe t'ja marrë masën. Nuk o bash mirë me mësu zanatin se ja u zo venin. Ja u zo venin. Quhet është edhe në Tash? këmbën të poshtë ka dalë. Tash të poshtë. A, Ah, është teknika. Interesant kë ka me po kështu. Tash kena teren dika tjetër, aj po? Runu. Tash ka e kem terrenin? Në Dardani që ne i thujmë. Kjo është, a? A, që buk. Që buka, subhanallah. E lanë qëta. Dhe së të për mi. E, subhanallah. Pe i bëllokit, a? Qa është kemi gra që ati, a? A me ngre dhe qëto? I mirë një kërc. Hajde. Tjetri. Hajde, të shtyna pak. Hajde. Hajde. Që? Qyre që ne ja hipi. A, me të parë. Shyqyre mira punës kë ka që rëndë s'pas një me qu. Ja. Ndodhë dhe kjo. Ndodhë dhe kjo. Po të ri i falet. Gabim. Po thua? Se ke shkurta e thyme, Po. më i të me shtinë vena si duhet, adekuat. Ja po, bile kur t'je fillestar. S'po m'lojnë me bo punë trona veç musillt aty ka pak. Hajde, hajde. Hec, hec, hec. Hajde, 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 hajde. Bol! O, koka këgja e ronë. Po do kam ju këqit? Me këqyr mirë se tani janë kohën qytetarët. Që mirë është. Që e nurë? E s'të një mëm. Do të mjëron sy si punëtor i mirë. Qëta do të mi marrë, po? Aletet? Sot keni, për mu keni ndjesi e veçantë se me pa prej afër këtë procesin edhe me kuptu që ka njëherë edhe qytetarët nuk janë shumë ndërgjegjshëm sa duhet me konë. Edhe sa një tjetër që e kuptova gjatë i procesi që duhet mi respektu shumë, realisht ta janë herojt që neve na e mundësojnë me jetu që çdohet në pastërti, me shiju atë pastërtinë e çdo ambienti. E ka njëherë para gjykohet e na ky lloj profesioni, po mendoj që na vyn hala civilizim për me kuptu që kejt kjo është qa që është e nevojshme sot që na duhet mi respektu edhe mi çmu shumë këta njerëz. Edhe me u bo vetë ndërgjegjshëm, mos me i gjujt se mëro me po kontinjera që kanë gjujt edhe jashtë edhe kështu. Me rrit ndërgjegjshmërinë edhe me konë të kujdesshëm ndaj punëtorëve se qysh sillet, se ka njëherë një fjalë e din me lëndu dikon. Unë sot e bona përkohësisht me ta, po u munova me hi pak në lëkurën e tyne, është punë për një me shumë, shumë, shumë me rëndësi edhe shumë fisnike. Kështu që falenderoj Shënjestrën që ma mundësoi që në një farë forme me përjetu një ditë me këta punëtorë të mrekullueshëm edhe me po pak a shumë edhe me kuptu që duhet me i çmu shumë si njerëz. Qysh ka lutë me mu? Mirë shumë. Për një me? Inshallah, Kemi vjen nevojë për ma si punëtor. Për një me? Mirë shumë. A meritova me nejnë punë? Inshallah, po. Faleminderit shumë për juve. Keni prit shumë mirë, inshallah juve shkon puna marrë dhe inshallah e keni shnetën. Inshallah me me gjitha. gjithë. Faleminderit shumë. Që ketë, na vizitu pak. Faleminderit shumë. Tamam punë. Hajde, nera ju rrit, faleminderit. Mira ju rrit. Për sot e kryva oral me orar shkurtum. Faleminderit shumë. Shënjestër.net.